Tre të vdekur dhe katër të plagosur është bilanci i një aksidenti tragjik që ka ndodhur mbrëmjes së dielës në Velipoj në zonën e plazhit. Dy makinat në të cilët po udhtonin një familje dhe dy trinj janë përplasur rreth orës 18 mbrëmjes. Në makinën Alfa Romeo me targa AA 474 NY po udhtonte familja Preka, ndërsa në Foristrad me targën AA 292 OL dy trinj. Nga aksidenti ka humbur jetën babai Edmond Preka me dy fëmijët. Djali 9 muajsh Ryan dhe vajza Isel 5 vjeç, ndërsa gruaja Evisa dhe vajza tjetër 10 vjeç ndodhen në gjendje të rëndë në spital, ndërkohë që të plagosurit rënd janë edhe dy trinj që ndodheshin në makinën tjetër, shoferi Sukol Mullaj dhe pasagjeri Drek Gjergji. Vajza e çiftit Preka, sipas mjekëve, duhet dërguar në Tiranë për mjekim të specializuar, por lëvizja mund të rezultojë fatale, pasi janë në gjendje të rëndë për jetën. Shkak i aksidentit, nga dënat e para mësohet se ka qenë shpejtësia dhe mungesa e ndriçimit, pasi rruga është në ndërtim e sipër. Tre urgjencat e para, ka ardhë nana me tre fëmijë. Janë familja Preka, nga Velipoja. Në orën 18:50, ka ardhë jati Edmond Preka i vdekun. Nërsa në orën 18:10, Rajani, djali 8 muajsh, ka ardhë i vdekun. Po kështu me dëmtime shumë të rënda që nuk mundemi të rezistojmë jetës, ishte Ajseli, 5 vjeçë, e cila sapo erdhi në spital në Roje. Është në gjendje shumë të rëndë Noemi, vajza tjetër e familjes, 9 vjeçë. Dhe nana Evisi, Evis Preka, 37 vjeçë. In luxacion femurit me kontuzion pulmonare. Gjendje jo stabil. Po kështu janë edhe dy të tjerë, Sokol Mihili edhe Andrea Gjergji. Këtu janë gjendje relativisht mirë. Me fraktura, por gjendje stabil. Situata është shumë prekse. Ndërkohë policia pas ngjarjes ka sjellë njoftimin zyrtar në lidhje me aksidentin tragjik. Sipas policisë së Shkodrës, shërbimet e policisë kanë shkuar në vend ngjarje ku kanë konstatuar se ishin përplasur dy mjetet me njëra tjetrën. Sipas së përplasjes ka humbur jetën drejtuesi i mjetit tip Alfa Romeo, shtetasi Edmond Preka, djali i tij 9 muajsh dhe vajza e tij 5 vjeç. Kjo ngjarje rënd cilësohet si nga aksidentet më fatale për 2018, duke përgjakur rrugët në qarkun e Shkodrës.